Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, dashur miq, dhe në fakt gjatë ditës së djeshme në emisionin e transmetuar në mëngjesin e djeshëm, ne folëm dhe biseduam së bashku duke marrë edhe komentet tuaja, sigurisht përsa i përket arsimit profesional. Folëm dhe diskutuam së bashku me ju për të gjitha mundësit që ju ofrohen sot të rinjve për të pasur një profesion dhe sigurisht për të dalë zot të vetes përballë sfidave në fakt që ka jeta. E shembullin më të mirë të gjithë këtij rrugëtimi dhe sigurisht apeleve dhe mesazheve drejtuar edhe bashkëmoshatarëve, kush tjetër më mirë se sa vetë një nxënës i shkollës mesme Thoma Papapano këtu në qytetin e Gjirokastrës, do të mund t'a japi dhe ju do të keni mundësinë që përmes bisedës që unë do të zhvilloj me Qiriako Çonin në vitin e 4 elektroteknik, përshëndetje, mirëngjes, mirë se erdhe. Të uroj shumë suksese në radhë parë për rrugën që ke zgjedhur dhe që në një farë mënyre besoj dhe jam e bindur që do t'ja dalësh që të bësh dikushi pas përfundimit të studimeve. Në radhë parë më lejo të thras si thrasin shokët e tu Qako, si ka qenë ose më saktë cili ka qenë personi që të ka shtyr drejt kësaj shkolle? Ka qenë një kushëri i tim dhe ai nxënës i shkollës Thoma Papapano për elektroteknik. Edhe gjatë pushimeve të verës vetë e ri gjithmonë tek ai, më tha më ore ti punon se shikonte që e kisha qef, po, e kisha pasion. Edhe e kisha me dy mendje, kupton, nga që isha në gjimnaz, që të shkëputesh nga gjimnazi dhe vija atje. I thosh një vit humbje, ore do ta fitosh atë një vit, më thosh, jam mos u mërzit. Dhe ku ja ku jam sot, vajta me ta, i u kaçuar me duart e tij. Të kaçuar atje në shkollë. Në fakt ai ishte nxënës dhe doli u bë ka hapur ndonjë gjë të tillë apo shkonsuar diku? Ishte në punë private, tani është punoj si OSHES. Është punojnë si OSHES, pikërisht i dalë nga shkolla Thoma Papapano. Dhe ti e vendose me njëherë, pra, pavarësisht dyshimeve se mund të humbisje një vit, vendose që të shkoje aty. Momenti i parë që e përballur me ambientet e shkollës, me shokët e klasës, cili, si ka qenë? Jo, do një gjë, kisha të tjera gjëra në mëndje, po doli komplet ndryshe. Doli ndryshe, doli për mirë? Po. Doli absolutisht për mirë. Ju në klasë jeni 14 djem? Po. 14 djem. Fakti që shkolla, Thoma Papapano, unë besoj se ku ke qenë ti, në ato vite e ke parë shkollën në një tjetër situatë, pra që nuk ka qenë rikonstruktuar, ka pasur... Po, atë vit ku transferuam neve që po bëj. Që po bëj. Ishte zhgënjuese, besoj, sepse ambientet nuk ishin ato që do dëshironi gjithë nxënësit. Normale. Ndërsa tani, sot, si është situata në shkollë? Situata është shumë mirë, laboratoret u bën të reja, ke mundësi për të bërë praktikën. Ju e bëni praktikën në ambientet e shkollës, apo e bëni edhe jashtë shkollës, në biznese? Në vitin e parë kam bërë në shkollë dhe vitin e dytë, pastaja në biznes. Në biznes. Po. Që bashkëpunon shkolla me këto biznese dhe ju krijon mundësinë të gjithë nxënësve apo jo, jo vetëm të profilit tuaj, por edhe profileve të tjera. E kënaqur me shkollën, me mësuesit që japin mësim aty? Normale, tani që mendojmë që erdhi fundi, themi gjithmonë mësuesve na mbani mirë dhe këto ditë se po të mungojmë. Jo vjen keq që të shkëputen. 4 vite. 4 vite. Në fakt janë vitet më të bukura, besoj për çdo të ri, sidomos shkolla e mesme dhe rruga që ju keni zgjedhur. Më the pak më herët që e ke pasur me dëshirë të madhe për të shkuar, se e kishe pasion apo jo. Nga kush? Ke dikën në familje që merret pikërisht me këtë profesion? Po jo, thjesht bëja në e punë të vogël. E bëja vetë, me dëshirë. Me dëshirë edhe shikoja në internet. Pasion. Pasion. Le ta themi pasion i lindur. Pas përfundimit këtë vit të studimeve, ku e shikon vete? Unë i kam edhur që tani hapat e para, bashkë me një shok që nga klasa. Po? E marim punën tona, punojmë privatisht, po. Kemi dhe kërkesa për në shtetë, po që kemi ko. Keni ko. Bravo, iniciativ shumë e bukur. Edhe më konkretisht, qëfar, ku shkoni? Dhe më thënë, ju marri njërësin telefon për problematika që kanë? Në instalime. Në instalime. I bëni? Që nga fillimi dhe i në fund. Ja ke dalë? Po. Kem baruar në një punë të ndenë që thua, kjo është punajnë? Shumë punë. Shumë punë, a? Njërësit janë të knashur? Normale.
Ndihesh i vlerësuar kur përfundon një punë? Si të gjithë. Si të gjithë. Ajo... Ke marrë pagën e parë, besoj. Po, që para 3 vjetës. Që para 3 vjetës? Qëfar ke bërë me pagën e parë? Me shoqërinë. Me shoqërinë, e ke prishur. Mirë, ti je nga Zagoria, apo jo? Jeton këtu në Gjirokastër tani, je stabilizuar këtu, me shtëpi me qera, apo në konvikt? Në shtëpi me qera vajta 5 vjetë. Në shtëpi me qera. E gjithë mundi dhe djersë që kanë derdhur prindrit e tu, besë sepse ata kanë qënë edhe mbështetja, apo jo? Normale. Ekonomikisht, besoj, në një farë mënyre ata kanë qënë si të gjithë. Mendonë se do t'ja shpërblesh prindrëve? Absolutisht që po. Me punën, besoj. Duke qenë se është hera e parë në fakt që ne kemi të ftuar një djalë dhe më tepër një nxënës që është shembulli më i mirë besoj për çdo të ri, ne nga komunikimi ju kemi kthyer dhe pa kurrizin se kemi kushte të tilla që jemi në bashkëbisedim me Qakon, por unë jam shumë e lumtur kur dëgjoj që nxënës të tillë si ky djalë që un kam sot në studio ja dali, ka marrë përpara 3 vitesh pagën e parë. Pavarësisht se çfarë ka bërë me atë pagë, do të thotë që ai sot është i pavarur ekonomikisht dhe nesër do të jetë mbështetje për familjen e vet. Ato që kanë bërë prindrit gjatë gjithë këtyre viteve shkollim, Qako do të mund t'ja u kthej në besoj në më shumë, sepse mundësitë e prindërve tan dihet se sa janë. Normal. Ndërkohë që ju të rinjt jeni edhe shpresa edhe. Tani më po punon, je në një punë? Po. Je në një punë, me çfarë po ke marrë ndonjë objekt? Dy objekte. Dy objekte. Kur i përfundon? Janë që të dy gati për hapje. Janë gati për hapje. Në pazar. Kam besim qytetarët të juve? Në momentin e parë jo, pastaj kur shikojnë punën. Sepse është ajo... Po pra është mosha, që është djalëri i vogël. Ndërko, shkolla besoj krenar për juve që edhe punoni edhe... Normale. Keni dhe mbështetjen e mësuesve, besoj. Deri diku, po pa patur asnjë problem. Kur kemi mundësi. E kuptoj. Ndërko, unë do doja në fund të kësaj bisede, shumë të këndshme, sepse e kuptoj fare mirë edhe Qakon në pozitën që është, do doja për gjithë bashkëmoshatarët e tu një mesazh që të zgjedhin arsimin profesional, të zgjedhin shkollën Thoma Papapano për të vazhduar studimet e tyre. Çfarë do të thuash ti sot? Shokve të tu, por edhe vajzave, sepse ka një problem aty të ka e shkolla ka vetëm djemë. Shokve, është, ja pra ku jemi shëmbullë, se vo venë një gjimnas, është ajo pjesa që ne të shkolla tonë s'kemi vajza, e thonë, vo venë një gjimnas, e së shoqërie. Edhe në fund të 3 viteve, marrin dhe atë diplomën, edhe dorin... Dorin në shtëpi. Dorin në shtëpi, kurse neve kemi marrë diplomën që para 3 vjetës kemi gëzuar rogën e parë. Shokët e tjerë janë në të njëjtën pozitë si ty, pra ja kanë dalë, apo ka dhe nga ata të cilët? Ka nga ata që kanë ndryshuar mendjen gjatë rrugës. Edhe e kanë lënë? Jo, e kanë lënë, po vinë sa për... Vinë sa për të kaluar. Duhet a kesh qik pasion në zanatis. Êshtë e vërtet, duhet a kesh pasion. Pa e pasur pasion, ne këtë diskutuam edhe dje me teleshikuesit tanë, pa e patur pasion dhe dëshirë, e thamë shpesherë që të rinjë të zgjedhin të shkojnë në gjimnazet përgjithshme, mbarojnë atë 3 vjeçar, ndoshta me sakrificë prindrit i shkollojnë dhe i çojnë në shkollën e lartë, por me aq ngele, sepse ajo diploma të ngelet në sirtar aty edhe nuk e përdor askush. Ndërkohë që ky djalë që kam unë në krah sot është shembull suksesi, është arritje për shkollën Thoma Papapano, ashtu si kurse edhe të tjerë nxënës që kanë shkuar në këtë shkollë dhe që janë dikush i sot, kanë hapur oficinat e tyre, kemi plot të rinjë që kanë hapur oficinat e tyre, të rinjë të tjerë cilët janë punësuar në shtetë, të kosheja, për shumë bëlla, po dhe në zyrat të tjera në sektor të tjerë. Qako, unë të falinderoj shumë për këtë bisedë që pata me ty sot, dhe shpresoj të uroj shumë që të të ndjekim do një ditë tek sa punon. Bashkë me shokun tëndë. Të urojë shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit juve. Të dashur miqë, vetëm pas pak minutash ne do të vijojmë bisedën së bashku me telefonatat tuaja, me këtë shembull të këtij djali që unë sot kisha të ftuar në studio, dhe do të vazhdojmë të flasim për arsimin profesional dhe mundësitë e arta që japin shkollat profesionale. Është shumë e rëndësishme dhe është shumë
e domosdoshme që prindrit të jenë shtysa kryesore. Të jenë shtysa kryesore për fëmijët e tyre në mënyrë të tillë që nesër pas nesër të dalin jetë dhe t'i ndihmojnë ata, sepse prindrit bëjnë gjithmonë sakrifica për fëmijët e tyre. Teksa rriten më vonë e kuptojnë ose kur bëhen dhe vetë prindër e kuptojnë akoma dhe më mirë se kur janë adoleshent kështu e kanë një çik më të pafavorshme situatën për të menduar për sakrificat e fëmijë e prindërve. Megjithatë, pas pak minutash do të rikthehemi së bashku në transmetim të Drejtë për Drejtë, duke përcjell edhe nxënësin ton. Më fal se të kam ndërprerë sot edhe nga procesi mësimor apo edhe nga punët, të kërkoj shumë dijes. Gjithsesi, pas pak minutash së bashku të dashur miq, rikthehemi.